Në ambientit e Muzeut Histori Kombëtar në Tiranë është qelur ekspozita Rrugëtim e piktores dursake Shpresa Milaqi Bajko. 96 punimet e paraqitura sjellin përpara të dashve natyrën, por pa harruar portretet njerëzore, duke përcjell ndjesitë dhe emocionet e vetë autores. Një rrugëtim i nisur përpara shumë vitesh që është ndruar në tablo plot ngjyra. Studiuesi I artit që çeli këtë ekspozit, Agim Janina, vlerësoi punimet e artistes Shpresa Milaqi Bajko, duke u shprehur se në këto kohë të vështira kemi nevojë për ngjyra, për jetë. Kjo nuk është ekspozita e parë e kësaj piktoreje, e cila kësaj here ka zgjedhur kryeqytetin për të prezantuar punimet e saj. Shpresa Milaqi Bajko tregon se realitetin vizatoron në këtë ekspozitë. Rrugëtim do të qëndrojë e hapur deri në datën 23 tetor.